Me princin e mirëqes, princi përkohshëm i cili për sot ka këtë fjalim drejtuar popullit të vet. Oba. Mirëmëngjes, mirëmëngjes nga mirëqesia. Fjalimi për popullin ritim ditën e sotme është shumë i thjeshtë. Ti mund të japësh pa dashuri, por nuk mund të duash pa dhënë. Edhe një herë sa mora vesh plak. Ah, ti mund të japësh pa dashuri, por s'mund të duash pa dhënë. S'mund të duash pa dhënë. Shi. Pra, ore, një njeri, po. Që është e bluzë që ke veshë, mëngur? Këtë është një bluzë e bukur, një bluzë verore, një bluzë me njëra. Gjithë këtë qonë, anë, ke moshti për shumë bluzë? Sikurisht, njeri u është ajë sa ndihet. Vitet janë thjesht eksperiencë. Po ti e 30 vjeç, ola, si ndihet shumë më bukur? Po, që mund të ishë se jo? Njëri mund të ishë një bluzë sportive, të lezeshme, ashtu si që kam bërë në ditën e sotme, duke qenë se përfitova që është dhe pak ngrohtë. Se jo. Qa personazh është ai i plakut, si njofur? Goku? Jo, nuk është Goku, jo, është Sonic. Qa është këtë dhe jërë? Pra, është Sonic, një palë kuklat të tjera. Pa mime, ke mosh për kuklat ti? Një të këqunë? Tani, ne themi princi përkohshëm i mizeqes i tani ve kukulla. A po mos tash vjen kështu? Nuk është. Jo, kjo është e bukur për të motivuar pak ata zotërinj që përgjithsisht qëndrojnë vetëm me këmisha, qëndrojnë vetëm me veshje shumë serioze. E paska me juçun apo? Po ti, një bluzë e lezetshme. Po pse më çunat që janë këtu që janë serioz, çka kanë këta? Po jo më për të ndryshuar pak natyrën në gurë, për mësë qenë monoton. Se mësë të ishë një riu, të shiko, a i stilisti që ka kryuar si blues, ka venduar më thellë se kaqë. Po ku një fëtjurë? Dhe më thënë, nuk është se më një mua, por e di që masën, dhe më thënë, masën e kësa blues, nuk më të aveshë një djallë 15 vjeqë, për shumë. Apo një djallë... Në 12 vjeqë, se normalisht është të vogël. Se pa thunë? Normalisht që e ka menduar për mështë malë dhe pa tjetë është. Se jo, se pa thunë? Një që e bukur, për tjeri sa është e bukur, për tjeri sa nuk të në njëri, për tjeri sa është një që e veçanë, se jo. Se dhënë quna pas ka të shkitë? Ha. Po jo, më bolë, për shumë, po bëj një krasim të vogël. Në momenti që dikush, për shumë, vesh një bluse me gjethen e ashashit, li temi. Se unë që vesh këta. Kjo nuk sila si lëgjeja, kushta jo sili i mesaj negativimi. Përse, është e bluze që, dhe më thënë, personalizon... Arman, po në ikë nga durët nuk e të. Se më? Ja, po që janë të mendime që këti? Kështë me të në serios? Po bë një lëka asimi për të kuptuar që kjo bluze është ishte bukur, me ngjyra e lezeshme. Mosaro që figura jote është ëndra... E kushetisa vajzave? Me thënë të drejten, po e mbajten vetëm me andër e shkotë. Pak në duhet marrë njëra kërcime dhe ta bëj realitetet e andra. E pëse s'ke gjokë të periude? Me thënë të drejten, jo. Po një mërut për para, po bë pak? Sikurishë, kam pasur, po për momentin që nuk kam edhe kjo është ajo që... O Arman? Po ta shikon të shega këtë, që të thoshte? Shega lopa jote, e ndjerë. Me të drejten, është paga vështirë që të mendojsh të do thoshe, sepse një gjithë kalfë nuk fletë, po ajo që mund të shikone, mendoj që mund të kullos të e kënaqëm, por zakonisht për shëbu për blektorët, apo për fermierët, normalisht që nuk mbahet një bluzë e bardhë në punë, sepse mund bëhet pjesë nga bari... O Arman, ke pas si një lidhje shpirtërore me shegën? Shpirtërore, dhe man... Ndërveprim, le të themi. Një dhe lidhje emocionale, për shumë kur ti i flisja jo e kuptonte. Kur ti i kërkoje që të bëndet diçka jo e bëndet. Dhe në basi, dhe më thëmë, në basi, sa e të shmonë shendjerë, po... Kur e përmënd, ja përshëm, unë e përmënd emrin Shejk, Arman që pëndim ke, që ndjen tja? Nuk është, me thënë drejten, nuk është ka qenë një lidhe, ka qenë ngushtë emocionale, sa e bënd ti, sepse ka edhe vide që ka kaluar,
po le themi që është një që është një gjë normale dhe kur e kujton. Kur e kujton, çfarë emocioni është ndjen? Se ndjen njeriu se ti je dru. Tani kur e kujtoj. Është për shembull kujtoj fëmirin, kujtoj pra çka kanë bërë atë periudhë, për shembull që kanë vajtur për shemb një moment një moment tani që vea me atë me postrën mbi spatula. Arman. Çan ngjyrë kishte syt çega? Gjurë, së më e zinë, duke da hasë, nuk më kujtojnë. Kafe erët? Nuk më kujtojnë, të kujtojnë baluket e saj? Jo, s'kishtë baluke, jo, ishte këshu me atë qime, ne kishtë të shkurër, nuk kishtë këshu qime e gjatë. A nga do që quen qime dzungës? Ha? A, nuk e disë si quen, po që ishte qime shkurër, dhe më tënë, edhe unë isha një riu që e kulosja përra barë për të mirja barë e shmëra. Pa, në një farë mënyre ti ndihë një lajë forësie tani, se ti drusje, apo jo? Po, sigurisht pa, shumë, jo vetëm mund, po shumë banorën me siqetë, më thënë me kashe shtëpijake që mbajnë, kryo një lojë lidhje. Për shumë, unë di që kam pas njërës të, kur kam pas një lopë, për shumë, apo një mase, kanë qarë për të kur ajo kanë ndruar jetë. Ke pas tjetër para shekësi, apo vetë të? Po, kam pas larë, kam pas zeka. Edhe zeka. Qa ndodhi me to? Edhe lara. Po, në larë në shkretë, qa ndodhi? Jo, lara nuk ishte e shkretë, për shumë, sepse lara e mori një familje tjetër larën, sepse donte nga që ishte me më shumë shumë. Dhe Lara, nga që nuk linte më viça të vegjël, e mori ajo familje. Sa fëmijë kishte Lara? Dhe me thënë drejtën ishte viçi i 8 ai 9, në mos gaboj. E kuptoj.